Faleminderit For some shumë. reasons, this is a tall guy's affair between Për një Mark arsye Blanchard and tjetër, myself. Duket sikur kjo është punë e të gjatëve midis meje, Marku dhe Jean Charles. Na duan edhe dy të tjerë dhe pastaj mund t'i mundim të gjithë në basketboll, ma mendja. Megjithatë, faleminderit shumë që jeni këtu. Është vërtet një nder So many të kesh states, kaq shumë friendly nations gathered here through shtete you and, miqësore të mbledhura këtu përmes it's jush dhe është kënaqësi që t'ju mikpresësh, zoti zëvendës sekretari i përgjithshëm, e po kështu heard the message from të dëgjoje mesazhin nga miku ynë i dashur Mark Rutte. Just so you know, Sa për ta ditur, supozohet që të mbaj një fjalim shumë të gjatë, por save you from the do t'ju shpëtoj nga and I'm going to try to be as brief as I can, which is mërzia e gjithë kësaj dhe do të përpiqem të flas sa më shkurt të jetë e mundur, që nuk është diçka që e kam virtyt. Por do të përpiqem, sepse ma ha mendja që po, ju duhet të punoni fort sot, por në të njëjtën kohë, ju duhet ca kohë që të shijoni pak qytetin.